Përplasje e ashpër mes Arjan Konomit dhe Julit. Juli ra me njëherë në sytë publikut e kjo për shkak të mënyrës e se ai ndryshe është nga të tjerët. Ai bëri jo pak buj kur tha se ka jetuar në shpellë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndërsa më njëherë u bë më i pëlqyeri i publikut. Megjithatë, opinionisti Arjan Konomi ju drejtua ashpër, duke i thënë: "Boll spekulove." Sipas Konomit, Juli as nuk do të jetonte dhe as nuk ka jetuar në shpellë. Juli ju përgjigj duke i thënë se ka ndënjur edhe një muaj në shpellë dhe se këtë gjë e ka bërë për qef, jo sepse nuk ka pasur mundësi të tjera. Juli thjesht shijon aventurën e momentit.